Nga ky eksperimentim, në një vit, do të transportoj 55.000 ton mineral më shumë. Vëllimin e punës së planifikuar do të realizoj 7 ditë më pas. Për transportimin e së njëjtës sasi minerali, do të kursej 27.000 litra karburant. Shtohen të ardhurat me 1.780.000 lek dhe ullet kostëve transportit me 1.750.000 lek. Merë me mëmë sa do tjetë leverdia po të ashtrim në të gjithë trenat dhe lojet e mineralet. Do të bisedoj me drejtorin e parkut. E kam të mbaruar. Kam komshi të gjinshëm unë, jo si ata këtu. Kam komshi të gjinshëm, jo si ata këtu. Vërtet ku e magazinierësh, po vlen sa një drejtor ama. Më mos e thot njëri gjatë këtë artenje pa atë. Oh, e si mos i ka plan. Po ne duhet të shohim çeli se marrë. E ku i gjenden këmbët atyre? Ato thuaj. Po ku kanë zorë gafinën? Do të ishte i shtepën po. Po do të bëhesh më radhë. E diku kam thënë lidhun fesë kam me gjermanë, po ndarva. Po makinën e tim mund të më morti, se parasimi nuk dëgjon. Ai jepet gozën ti. Po shtia ime është në çështë çare. Ky është karremi për kamurazin. Asë një përshëndetje vlajtë, po shkenca nuk më da përgjigja. E ati, qëfar bërë, më tëtë ka shpejtë? Një lutem dokumentat. Ora.
Mos e gjë djali alimorinës ti? Po. Po ja zbarë t'ja faqe më baj. Po ku vete me gjithë të shpesi dhe panga kesë? Për tutje. Alo, 34, të marrë nga kesë dhe të njëtët me njerë, ja një minutë. Një minutë. Kozeti! Shefi. Kozeti! Alo, vjëllë ta. Morës, bëhet me 280 që vjen nga guri kuqë. Mirë. Si? Jep kalim për 16. Si? Kozeti, kaloj 16. Ashtu, a? Alo? Mirë, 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 mirë. Pa. A, kujti Morina veç, po si pa shështë. Po, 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 Lijet të mërë të lishtë një gjithë, maj që i bajnë. Po që të nuk i pas ka atë i zoni që më li, Se e ke halin, ha? A, më të apodhe që i pagjët të topa. A, më të apodhe, atë mërë të lishtë. A, më të regjë i pas e pi. Jo, për nërë. Qa nërë me? Pa, për nërë, pa, për pra, ma mushe me. Jo më bo me qunë. E? Ka lej gotë me qunë, jo më bo qysh. Mirë, gotë si rojë qunin e dyrë të gjinitë në marë dhe shpëjtë poshë është i... Shkam kam të një stacion se të bërë mirë. Pa përse me li? Pa përse të burë dhe e të marë. Ke të tritë gjitë parë punë. Pa në të ta si e ka marë mu mërë dhe vetë shoku koni për vizitë. Mirë, shko të bëjtë në mërë shoku koni për vizitë. Nuk e kje e përë me ti për të olirë. E të shumë. Ka lezetë parë matë është Eh, më li Morina. Kaut. Kaut me i gjithë jetën. Se me vonë e s'ke? Në ke bërë lëmës. Më ke penguar tre grafiku sot. Vaj si unë rëse pas të e kërko logarit. E, more pra ndaj në vete të fango kjo punë. Ne po në zhjenë koka. Në kërkojt realizimi planit. Kurse ti na dashke ceremonira. Sprit se pisetëm aty poshtë. More, jeton, apo sjeton me situatën ti. Situatat nuk regulohen me vagonat që nuk janë nga dishmërit pjot teknike. Po se, unë përgjishim për defektet? U të qërovat se vagonat rrugës e më fyën sustat. Po të kishe lënë tërë treni se kemi vagonat plot neve. Ti e kryetari dekës shpërzimit. Ti duhet përgjish për oficinën më shumë se kushdo. Ashtu? Qa jam unë, makinist jam. Ti e ke ndorë. E po marë vëndin të në tere. Se s'ka marë dhënë të tjap logari ty. Po të mja pështi mua. Se s'ka një dhe ku fare. Me vones vjen. Vagonat rrugës i lë. Dhe nuk uzon njeri të bëj një vrejtje. Se i dhe s'përpjet me njerëti. Na meshte me eksperimentet i pale. E mbrëma, ka ndo? Tu rritë ndjem, Dali Morina. Tu mplakën e mënd zvun. E po njeri të lë vagonat rrugës si lë vabajgën. Tjetrin të ka policia rrugore. Tu ruashin se plan e bën koli. Hajde me mua në zyrti. O, pritë, pritë. Më ka vë në i pozitë, kaj të vërshirë sot, orë një këtë dashu sa. Regullajmë, regullajmë. E si regullon ti? Ja, por osisim disa susat, mos të jenë kuar. O, ne, në kuzon të talë është një kohë kur ne kemi litaj në fytë. Po, kur e tërë ministri është gjithu në këmër e mikë. Kurse kjo djekë blera kolosale, duke lëmë vagonat rrugës me mineral. E jenë vete, pos jenë vete ti. A, unë sem në vete. Pa, mërë ti. Ti edhe i pa edukuar, mërë. Mos e prish gjakun, o, po, nuk e dijon se shtot, mërë, ali. Mos e prish gjakun, haj. Nuk e dijon, ta kisha thënë. Djarë nuk e ke në regu. E dija që të nëndothe kjo. Nuk më ka bon hunda, mërë. Oh, sa kam paru me shkolle, pa shkolle. Po, mirë më bështë të dojtë e sus dhe kjo hekura janë shkretët. Mos e diskuto. Djarë nuk e ke në regu. Po që janë dy vagona, do thoni ju. Po dy vagona ti, dy vagona tjetë. Ty sot, ty nesë, që bëhet, ku veni? Po kësu dëmdojt rënd ekonomia. Dhe ekonomia është plan, dhe plani është liqë. Prandaj mos e diskuto. Më dhimë se të korudha mua vla, që kam një në kocët prej korudha nuk. Mi e maj korudha nuk të dhimë se të vetëm ty, të gjithë në dhimë se dhe ti mbiri dhimë se të korudha. E po unë nuk lejoj që të shkelesh regulore në asë ti, asë edhe i të bjerë. Jo, mërës lejoj që të shkelesh regulore, po edhe unë nuk lejoj që të shkelesh regulore. Dhe da bërë kokën me vrimën e bërë. A shu? Po ja kështu. Po mirë, shojmë nesë në komision në avarive në. Gjithë mund kështu ka qenë kë? Gjegje pja, për kolë. Se s'ka një nga të derë me mua, se marrë vështë? Ja, ma mërë dhjë se nga të shpirtin se herë nga të... Pas ka i natë me ty. Po me vlajnë të në shfar i natë i kaj? I, si u prek do të pak se hidhi për pjesë i peshku në i turbut. Me këtë të bëjt punë në i qenë. Ma ne do të bëjt, me këtë të bëjt. Por i pak, në shumë do t'i shë folu. Si vullu lika minerali, sheshk, u sheshk mi njërës pa nga kuha qenë. Në një rrasi kë, kur do t'eksperimentohet një sudi me shumë blera,
në drejtim të futjes së peshave të randa dhe të prodhimit të susave me çelikun shqiptar, shoku kujtim është treguar i papjekur dhe ka vepruar fare pa përgjegjësi. Ai duhet kondollonte çdo gjë vet përpara nisjes. Edhe gjatë rrugës, duhet bënte frenime të shpeshta. Kështu do ta kishte gjatë gjithë kohës trenin në dorë. Mirë po shoku kujtim, i përfshirë nga euforia, nuk mendoj me gjatë, dhe kështu pra... U bë hataja. Shoku kujtim, shpeshherë ngutet. Dhe për mendimin tim, shumë gjëra i bëm për buj, për të dukur, i bëm për televizion, për gazeta. Mirë po ne kurudh, këto mendje lehtësira nuk fale. Pastaj, kush jep të drejtë të eksperimentoj një studim, që akoma nuk është miratuar nga instanca përkatëse? Kujtim, ke gjë për të? Unë si makinist e ndjej përgjegjësin time për çdo gjë. Po desha t'i them komisionit se ky... Jo, unë nuk jam ky. Se po e përmend si shpesh ky këtë. Më falni, desha t'i them komisionit se ai... Këtu po rrezikohet një grafik i tërë, kurse ky merret me lodra fjalësh. Më falni, ka drejtues ky komision apo të dal për jashtë unë? Ulu. Urdhë? Ulu, ulu. Kur mbajtë pretencën ti nuk të ndërpreu njëri. Tani ulu aty dhe dëgjoj deri në fund. Kujt i shërben kjo oratoria jote? Dhe kujt veprimi dhe dëshira jon? Mirë, ka mendimin tim. Po ja që mendimi yt nuk është busull që orienton e kurrë. Gjatë një eksperimenti mund të ketë papritura, pengesa, dështime. Por duhet parë për te i murit të vështirësive. Ti të gjitha këto i ti. Por nuk do të prishesh reatin tënde, rutinën. Nuk do që do të hapen talashe. Ti akoma vazhdon me arrogancën administrative dhe kjo nuk i shërben as pak e kurrës. Jam dakord me shokun Koli për atë që në çdo vend dhe në çdo kohë duhet kujdes. Sepse ne kurrë mund të gabosh vetëm një herë dhe me pasoja shumë të rënda. Qetësi, qetësi, më falni shok. Flasim hapur, konkretisht. Për se disa herë jepen urdhra që lokomotivat të dalin nga kanali nga baza mekanike pa u bërë i plot shërbimi. Apo pse janë akoma të reja. Kështu nuk mendohet për jetë gjatësinë e tyre. E jam dakord edhe unë me këtë mendim. E ju shok të shfrytëzimit do t'i shikoni e më mirë punët tuaja se. E ju ka përfshirë globalizmin. E prandaj do një vagona nga... E nga importi u se... E nuk ju dalin të lashe. Lini vagonat rrugës ju, atë bëni. Kam jatë vagonat që në lenë në mes të rrugës. E që në duhen këta vagona? Për i malëshimeve nuk ka e mërë tjetër, veç liberalizm. Se cili të ndjerë përgjesin që ka e në gjinja. A ju lumë të quna. Na vumë për para këto njimës makinistat e ri, o kadri. Shumë defekte ka. Edhe unë jam defektuar disa herë në laqë. Dhe kromi ka fjetur atje me orë të tëra. Nuk i ndjekim do të rritmet ekonomisë, shtu jo. Dhe ti shokun dritan, si antar pleniumi që je, duhet i ndjekesh edhe në rrugë partije këto gjëra. E mo avashti, avashti. Mund të kemi e nëjtëmet, nuk them. Po plan ish plan. Ne përna zi koka nga tonet. Për tonet mos folti, se tonet paga dishmëri teknike i merere. Shta mërë ti qifjet këtë. Qingje urpi të nëna kujtim mervesh. Qingje si tipin 12 nëna zëmë tolit. E shpropozon ti. Azjeti ashtë zakonshme. Por në emër të realizimit planit, mos bëhen raportimet paqena. Ju shoku Koli më bani përgjegjësi për këtë. Dhe me thonë si pas teje, unë që kam shkaktari anomalive dhe mos realizimeve. More të smje që e për ti morë. Farja morë. Ti e një halkë shumë e rëndësishme që duhet të lidhesh më mirë me tjera. Kujtimi ka të drejtë. Shoku Koli, mos e merrni me të përpjekur. Nuk mund të punohet si para 10 apo 20 vjetësh. Kemi nivel të ullët që nuk i përgjigjet kohës. Dhe me thonë, unë që kam jashtë kohës. Ndoshta, pa e kuptuar. Quni Aliut, kam jetë të tërne kur odhun. Lumëshin grad. Pali me malu këpichet. Po ne të dy do takojme një ditë. Si? Nuk kam pu me dy. A, je. Ali Morina. Pa. Po nuk mi afto një jati. Pa? Po dhe i biri dëni. Kusha, je? A, ka... Shaj, ka të ingu shumë. Shikoj vajnë vetë që ka gangster. E në që e mush kabinën e makines, të të me them në mush. O, po s'kam pu me gangsterët unë. Kam halët e mija. Po s'ka mene e bon. Po më rezikot plani. Po s'ka mene e ty t'knoj një qinë komërinja shokë rrodi. I prapa met. O, në morsin që nga mja shko. O, pa në u përshin kërpa në bërë. Kujtim. Ja, ma, pasi. Një kja shokë rrodi. Po përshin të palma. I që më të qaj ka pinë. Shokë rrodi. Ta, po për rrëgjë më slavë të gjë. Si? E ne, si që më falej pa në hinja tjetër se sotë. Vol, qke? Jo, ma, ne kam fjallin për punta tita zem tolis. Se, s'far ka zem? Jo, ma, nuk ka në gjë, pa djali mirë është. Ka një që po nuk të në kurur, familje mirë, biografi e papë. Janë të lokomotivat e rejë që vinë, si ko t'i këshin mëndë një ati të rejë që se sotë? Ore, e që di e madhe ti? Tu fshati po t'gjitë, ti kërkonë të ndezër cigare. Nuk e shikon se që bëhet për në rrirjet? Pa se vapë, pa shëko po. Se vapë.
kushtimi po punoj me lokomotivë të vjetër. Asha lokali, asha lokali, lokomotivë të vjetër. Po që janë vjetër ma të shifë. Ari, njëse me shakë. Ku i gjenë këto gjërat i shëjtanë? Pasë të them, njeni me njeni latë në të botë e shakokoli. Qere pak lertë kam bërën? Mëse më s'pa thema. S'pa thuat? Pa ja, pa e se... Sa një mungove, të dit nga punë ati. Deshpushuan të... Pa i se be patë shëpe. Unë i pa u përën e gjyshe për... Patë 2000 të tu? Që ti futon linjë malorën? A barot? Pa ja, në gjyshe për... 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 E dhe gjokë shokokoli, zone pa tjetë më dakë, do mirë më të finë ka i vogële, mos e diskutat... E la nami... E që se apri shqyre ti, mos e diskutat më regu, një pasë të shokokoli... Kështë të gënjëm këtu? Gënjëj. Këta këshë marë makinë gënjëj. Po që e përzirë ma da në maskarek gënjëj? Baba, plej, keqë thuaj. Që rrida një krim që hanë një të këshanagën më trapasët. Baba, të ju plakit duke punuar dhe nuk e gëzove jetën. E lidhe atë me binarë dhe ngrysë. Unë nuk duhet trapatim si ti. E thes më tudi, se pas ka marrë malë i përserën të të. Unë duhet... Ti do të shukarë është do gjë dhe të mos japësh atë gjë. Ti i vetëm kërko dhe asë gjë sjepë. Kus të ka bërë që të qënë? Pa pse me është? Mjaftë, teshtë. Pa pse teshtë unë duhet flasë hapër? Folë, po jo qa prashem. Ti nuk e ditur kur të marrës atë që meriton, asë për vete, asë për ne. Ndërtu si pari e kërudare, 30 vjetë komunistë, makinisti parë. Qka në sokte tu që janë punë më të mira? Aty së punë ndërru që jam rëbjet të amane i gurë në mes. A pra në dvoj qëfar kanë? Shalogëm! Qa qeni qëtë e pëllafës? Po, nuk e kisha mjaftë mesme për të marrë kamion e transportit i ashtetit. Shok e kezë vëndës ministrit. Në një lokomotiv keni punuar bashkë. Po ti dhe për këtë nuk luet asë një gurë. Pa ndërzeta zgjidhet me parime. Me atë ndëshmërim të ndëshfar fitove. Shokte tu janë puna me përgjësi, me urdha e medalje. Asë që nuk kam bërë ata më shumë se ti. Kanë bërë edhe shumë, Bile. Po ty të pasavrarë pusa për mua, kështu. Nuk jam angur asë njeriu. Kam jetuar në djeshtë e balli time dhe jam i knaqë dhe nga nderimet që më kanë bërë. Shikoj para kërën e parën të mbrapën. Pak rëndësi për mua ka se shmedali urdha kanë mes. Për ty ka pak rëndësi, po për mua kanë shumë. Kam dhe unë dëshirë të apërmën dhe emën e babaj ti me krenari. Jam Biri Ali Morinës dhe duhet të thresë fort këtë emër. Po ti sot kush je? Dhe ku do dalësh me të që thua? Në zotë shirish mi shpatu dhe të mija për të arrirë të tegët e tua? Baba. Për këtë pasi arë në shvi mërë haram. Mërë mos mirë njojtës, më mirë mos isha parësit. Shporo. Baba. Shporo pëthash,
O edhe po më përzura, unë nuk do të vdes për bukë. Bukë mund jeshti. Unë deri nuk ta fal njeri. Kur? Zajerini. Mirëmbrëma, mirëmbrëma. Si umreset, Zajerini? Mirë, mirë, përpikë të gjithë një. Që të bësh ma. Urdra, dyri, urdra. Rritja e efektivitetit të punës është kushtëzuar dhe nga zbatimi i metodave të përparuara bashkohë. Shërë, ti. Grafiku i ri, i levizjes të trenave të mëndave, është mbështetur në metoda më shumë. Faqë më se nuk ka njeri, bra. Ndyri, kujton se është dritani më brënda. E të shuftëra. Parme që shoku gollë të piju gjakë. Dota. Dhe që përpoj që është do dritani më pini, kjo këtë këllë i qënë. Është me interes për telespektatorët të dinë diçka mbi prodhimin e susave me çelikun ton. Po është vërtet, po studiohet edhe së shpejti do të eksperimentohet prodhimi i susave me çelikun ton. Amone, shokokolli se po duket veta sikur jam mbledhë. Kur është për të mirë të planit të dyr? Amone, shoqëri nëse na ditë ne këtë borrjet në punë planit dhe me paska qenë. Po ti je për plan se një dyri. Ti or dyr se të kam. Pas time nuk fut një skollaj, më vesh apo? Ha? Pa pse pak po duken gjithë këto? Garnitura do të jetë me mbi 15 vagona. Nga ky eksperimentim. Unë të manoj çu koli. Ne gjithmonë për xhimë janë se. Ne çon deri. Po pa çaj borxhi çu koli që mi futet ato 2000 të mi në linjën malore. Jo, po kaç do ta bënte për ty ai dyri? O çu koli. A thu do japin kënë ato me ato peshat e rënda? Eh? Apo fërën kap? Ose, lavgore të rrishë t'i poj susat e vagoneve me qelikun e Elbasonit. E mirë kë ingjinieri, po a i tjetri qdo. Na vazhdojnë edhe universitetin natën a i, eh? Mos lakmon gjë vëndin e tim shoqi a i quni a liut? Kusë e? Ku da gjejtë me hegjen? Gjen bete. A ma nërse plasër. Po rrërtët. A ma nërse plasër. Po rrërtë që? Rrërë se përsy dhe balet pa të në ti me bova po quni liut për gjejtës, unë që shnesër kërkoj largim, kërkoj tërheqe nga e nërmare. Pa ti e shtyva e kurullu të të loshe, atë po dhe qilë, malë. Ne dhe ma e natë të një. Shetane. Ju mundohem pak për të mirë të punët. Falemderit. Miru papsh. Miru papsh. Falemderit edhe ju. Grafiku i ri, levizjes... Nuk e dhije që kishte kaq të lashe një emision televiziv. Pardhjena umbën të orë, sot po ashtu. Shqin nga kolla e vërtet. Të përbaloj ekonominë dhe volumet e sajë. Si thua, ke bindje për eksperimentin? Mua më shqetëson frenimi, sidomos në zbritje. Nuk e di ato ta përbaloj gjithat ngarkesë. Është një nga pjersit më të mëdha në Ballkan. Prandaj duhet eksperimentuar. Profilin e sajë një mirë, sidomos atë malore. A beso ta bëjë unë provën i pare. Dhe të kuptohet. Por ndryshe, pse do të punonim së bashku që një ide? Me gjitha të, makinistin e vendos drejtoria. Unë do të bëj propozim. Thank you.
patio, la bondicina, acum ne veni zemea, alege, tine păsii, ne-aș curta, ne-aș uri. Bjerë për faqore, si tha shtatët, pojë lanet për lajë. Po nërë në bërë, s'ka i shtatë kë, kalkarot e ka. Kalkarot e se, mush për mush e pisili e mërtejnë. Shokë! Kushe thasja? Thasja. Lene pra se rekullojë në punë, lene të shi. Zotën për në mërja unë e pisë. Në mërë të thasë. Asim! A dy ke dheni në kasim. Vrë kështë. Ku je mora lalli tatës? Pas ka ardhë, dhe? Pas janë fëmion të më qepesh nga pas. Jam zoti vetës unë. Kujtim të betohen. Po ma bëm borzë në sytë shumë. Êshtë e dyta e. E gjithë mund të këti. Po ma me gjithë më leta. Po të kam vla më borë. Po pëse ma në shfarë bërë onë? Pëse piva një konjak me shokët? Ore, unë kam vetëm një jetë. Dhe atë duhet të shioj deri në fundë. Po jo duke përfituar nga djerë sa liut. Asun as ti s'kemi të drejtë. Si nuk të dhimë se të pak. Po më përzuri nga shpia, more, shfarë do më shumë ti. Shporet bori nga shpia në të moshë. E pëse? Sepse unë s'jam si ju. S'jam si e i. Jam arramun. Kurse ish një cop ignoranti që s'kupton se që shijeta, more, është ti trash. Për shpirë të nësë, këta nuk të arroj kosh. A ma bjerë. Qëllo, more, ke fuqia koma, qëllo! Aliu nëse zëngoj se të bëjtë cop, cop. Mirë, qëllo, ke të shira koma, qëllo, qëllo! Deshë, tim dhe të rrë. Qëfar këni me mua, gjëna? Kim dhe të rrë. Unë nuk të razoj një. Më lini të qëtë! Më su bëj kalema! Jo për mua, jo për mua, i gjithë duartë. Vetëm pra dhe të Aliut. Fe u shvi. Jo në më i shvi. Ate nuk e merë mali për mua. Asë të nuk të merë mali për mua. Keni frikë se u prish biografin. Pra nga shqesoni. Ti që një pratësi. S'kam fëgjit të shofë. Me këto mund që kemë së plef shkur, asë një herë. Në mjëti njështër, po bishë në borë. Mirë mjësë, baba. Mirë mjësë. Daniel e punën. Papa. Po pëse i bje këtej? Po botë prisja ty. Ta është ta bëshim rrugën bashkë. Ta morë më dhe mërë bje të rrinjë njërë të ty. Se ke marrë paltën më stohë? Jo, jo, se shkëtohë. Paltën? O, më rafë shë mërë bje. Edhe në shpi se ke punu gjithë natën një lodhë. Ajtë miru pasë. Miru pasë. Ditë një mirë. Përshëndetje familjes Morina. Kamoj lokomotiv të reja zemi? Qinjë urtë për dy kole, baba. Apo jo?
Më thanë se Asimi kishte bërë prap fjalë me ato të inspektoriatit. Po pse kushti thati këto? Çan njerëzit janë. Po si thuti mërbirt rrinë të bëjnë se hir? Ku është? U bën 3 muaj që s'e ka bash shpinë. Nga morë molli, i kam harru fëtyrën fare djali. Mu kam bledhe një që s'me me morë frenë. Ja, mirë më njës, klasës punëtore. Oh, hajte, mirë njës, si. Që nga i lodhru, stali ju. Po, e bedera, u lodhru. Puna e natës pra skapit, është. Lodhru. Si e dirini. Ose edhe u plake, më shoku goni. U plake. U plake. Po, mos u anko. Djemë t'ja më të mba. Mirë, mirë, mirë. Lumë kush u plake me punë me ndërë, shoku goni, se ndryshe pa dule pri binarësh, e thytë zërgun. E shaka gjitë të madhe ke këtë. Shpa shaka gjitë, më shoku goni. Kujtimi është djali mirë. I mirë. Vetëm është nevrik. I drejta, mo. Se kollaj me gjeni mirë, po vështirë me gjeni drejta, o shoku koli. Ka bosh të zjetë edhe me ajrin që merë. Se gjoti, mos në vërën pozitë vështirë me babën, se e ka mikë të vjetër në këtore. E da të damajnë e nevriku që i keti dere mas dere. Se gjote, ja kështu. Ja, miru papë në gjari. Nevrik. Edhe pak po të rrinë dhe nuk di qëfar të bëhe. A i të gërizma vla dhe kur i ka duar të në gjepë. Si nuk zhuri mund në mbledhe në komisionit të avaris me gjitha të druqe në ngre. Po, punon ama? Punon, punon, po punon pak kok. Dhe kur punon pak kok, më shumë prish punë se sa në drejtë. Ashtu është ko, mos haro se kush punon edhe ka bëndër bishë, po ja. I ka dhe në kur u dhe skolli. Vetë është të kode furi duke marrë e këtë qa. Po të hëllë, ka tre muaj që s'va vjen. E tjetë atë, nuk tjetë ma se vjen, nuk është mirë këtë fleve. Pa nga. A, më doshë. A, më të ne. Shumë e që ditë që vjetë këtë. S'ke e fajmë në bëjtë, po kur të dishëm më shëndime të më jam përshë drejtë. Zgjellët një njëri krionit familje për sëmbari, më bëjtë. Po nuk është ka gjellët. Po si gjithë njerëzit, 19 vjeç isha unë kur lindi ti. Kudojnë këtë mune për një zë fëmije. Në gjëna që do regulojnë. Po kur më në virë, kur? Që nga ndosh më vetë një shkri. Ishte fort. Operacioni ishte shumë i vështirë. Fëmija shpëtoi kurse ajo është tepër rëndë. Po të pret. Më falë në që pëse më tregove të sonja. Përse mi thua këto fjallë? Unë nuk jam ankuar kur. Në gjoli. Të kam lënë amën hitë të djali. Asin do të gjuhe. Emrin e babajt që të isha shumë. Urdroni. Kafet më vonë. Zagon shme të më drejt. E di, e di. Vinjëre, vinjëre. Të mori e mira, të mori. Po kure futu ma rushin lokomotivo ali, si u bë shefi stacionit, e? Po ka gjenë njëri i gjonë shumë sale, o Kadri. Kotë nuk i thëjshin sale me dy zemra. E, ashtu, ashtu. E, kjo e, atiti. Hiko ali, hik, se kush e di se si e ka halin e, të pres në partë. Po. Mirë. Falë që ndava nga shoku, po kur bi puna për qunin, shoku deli te, për ta pa e kam gabim. Do të ndezësh një, kam etapë. Una. A, e piket forës, do të rote. I ka nëve gja asimit. Ishë më rjama se prish gjakon, është mire buko. Vetëm se thot i fjallë urtë popullore, shëshnija, shëshni, po qesjet shkojt vi. A, pa e kam gabim. Sa? Jonat Vogla, 5.000. Me vjetër, me vjetër.
Și e dimă. Nimic. Nimic idealitate. Cuștim bine, să cam tremui pe pa, mă doi spirti. Ce riserte e munca în se buriur. Dashë me gjithë se bosh dhe në dimë më pëlqen shumë. Të shplodh, po të kryon një lloj trishtimi. Një bukur është. Një është i lodhur? Pse kështu të duken? Jo, po dukesh më shumë i mërzitur se sa i lodhur. Jo, unë nuk jam i mërzitur fare. Mos e shqetësoj unë. Jo në vetën asnjë mënyrë, përkundrazi. Ti duhet të më kuptosh. Po tere çfarë ke? Pse nuk flet me mua? Tani si është puna, Kedi? Kam të vërtet një shqetësim të madh. Halën e ti më lajë. Për asimi? Po, për asimi. Ka marrë një rrugë shumë të keqe. Nuk zhjetë në qatë tipa ordinerë. Pse, mos i ka ndodhur që? Shtë pësëm, brevë në muaj dhe tëra nuk vjen në shpijë. E lem të mua betë, këtë se për të besis dhe të kocë. Asimit, e duhet t'i marri makinën, e pas me ta njërës 200, e duhet t'a gjim pa tjetër, ikim! Do që shkon rrëgut. Të dosh. Po përse? Përse gjithë kjo? Edhe unë të dua. Si jetën time. Qëfar dua nga unë se marrësh? Të thash që sonë të stuet vinim këtu. Po ti s'më të gjove. Ke një kohë këti që... Qëpar ke jasim? Duhet njësë shtë në parë. Makinën e kam në ndisur. Jo, janë 5.000 paketet e se nuk kemi si të vepërë ndyshë, Stefan. Do të njësur. Mirë, jetës për parate. Më falni. Erda për timba. Mos ndodhë këtu. Këtu është. Këtu. Ka firë pak borë. Ju mos u bëni merak. Nuk kemi nga të njerëz, i lëm shokun bash. Un kisha ditlinë edhe ky piu. Mos duko. Po ka pirën për mos duk ti. Po çka ke më vllaf, se vërtetë. Ai vetë s'u vinte. Na u lut dhe ne nuk e refuzuam se ishte dhe ideu. Ne po shpëtojmë nga të lashet e policisë kurse ju kënjen. Kujdes. Ta marrësh ja fasin. Pa, që pas keni qenë? Kujtime, të gjithë si është puna. Shoferi njëte ke kemi. E që e malë, ku të keni qepë, mërja unë? Ku të doni jo? E nuk është nevoja, shofera jemi edhe ne. Ba, nasi mërë, që apleti mërë? Do bëni mirë të në thoni ku të qojnë malin që ishë ndërkuar. Janë materialet e një shoku toni, ngarkoj vetë arsimi. Kënjeni, maskareni! Ba, shpif, ma shpif! Se kërkoni të ashtoni nga policia arsimin? Kujtime, të gjithë të lutëm ditë pak. Malin hajtë merë një ndekën e brëndshme. Po e ku shkoje? E lënë ka qenë gjithmonaj. Në policia, në shtëpi, ku shedin nga këputi zvepën. Ta një mjerë ne. Mos më shpjerë në shtëpi. Ndërishë do t'hidhem. Po mos lëvis tani. Nuk e dalë do të për para syra Aliut. Si nuk i dalë do të para syra. Po atë e ka marë malin. Cilin ka e tjetër vesinesh?
E ju zbrisni tek fesa. Un e po çe makinën tek brendshme pastaj në park. Faleminderit. Buka mund jesh ti. Underi nuk ta fal njeri. Kur. Nuk desha të lëndoj. Nuk desha. Ju a di marifetin e këtyre. Gati u caracë. Kemi për faqë faqë me ju sot. Ato do t'ashtë, e do t'ashtojmë. A, puni quna, se s'kën frejna. Drejtori tha se shikimin për para se lokomotiv. Pse kështu tha drejtori? Jo, a i tha se kujtimin e kemi makinistin më të mirë. A, ashtu tha. Drisani si nuk erdi, ati i pëlqen shumë Debora. Me siguri që është metalurgjik për sustë. Ja këtu. E stop! E stop! E putu mrejna! E putu mrejna! Putu mrejna! E deri këtu! Aty! A dure si thua, do t'a fitojnë provë në eksperimentit sot. Po i ka vdek në anë asaj pune. A, gujti ma, të marsh atë ligat, vi dy rrët rrë i shikat jenë lekomotiv, se kje ka thofti mosat. Asim një, se cili në vëndin e ti të punës. Ja, si duj. Me siguri treni u tharve do t'jetë njësur në Tiranë. Po ty, lejen e nisjes. Erdo, erdo. Gord, po kujtim të kërton drejtorin telefon. Alo? Alo? Pa. Kujtimi jam shoku drejtor. Po kujtimi. Deri tani sustat po e përballojnë peshën mirë.
E di unë me qëtrima kam të bëj. O, oh, këti, ti e. Të sira për të uruar ditlindjen. Ku e mora vesh ditlindjen time ti? Si që ditë e shkajtë shumë? Ka ardhur telegram? Jo, t'ka ardhur një teletajt. A, mërqon, mirë e jo. O, dyri. Të falemderit, dyri. Të falemderit shumë. Nuk di si të falenderoj. Se punë më të mirë se kjo nuk mund gjeja. Edhe syriaj ngeli shumë i knaqur. Se rogën e mirë e kam. Afër shtëpis jam, ty të falemderit shumë. Afër dilë të shi. Si të... Dilë dale vla, që ati qënë shokët koli unë. O, po thesin marë aty e kam e kam gjithë. Marë shëtë ligë. Ara që thyrën me dorë, jo shëtë ka. O, kejqin plagë, dhe e së shkruj kontrolën një që. Lene mërë të rikin se hekër e nuk i gjithë gjonë, e pa në pje hunë në tokë prej stotit. Ikë se i kontrolovan kur kujtë pa ikë është. E mirë, ikë, a ikë. Ikët marë shëtë ligë. Bof mirë, usta. Të të mos gatën zero, ej. Papuqët tona të frenimit e bëm punë në tyre. Pastaj, ashtu si frenon, ti si të mos mbajnë. E prune? A të shpe. Jemi, opa. A të lomë të të shpe. E, që kiqin? E, mi. Po, që taj, merre. O, syria, të thash njerë, nuk e bëjdo. Nuk e bëjdo, më rrba, bise do me për inxinjeri. O, nuk e bëjdo, të duon. Pësh i kanë kohë ku të duesh. Nuk e bëjdo. Do të pësh pa tjetër. Takohemi të kuri kuqë sonte. Tani fillon kërësia me madhe. Merë. Kujtim. Po në afon vagonat për para më tuket. Ska mund si. Frenat kishin në rendiment. Unë e bëra provën ngurt kuq. Në siguri kanë ngrirë fari. E ku ti? Tomi. Po të pa? Tomi! Po të qaj? Qaj? Hajde të u shpejt! Qëmë në jashtu? Duhet prejme me dorë, ndryshë dolim nga binarët. Smundet!
Alo, dispeçëria qendrore. Dispeçëria qendrore. Am dëgjon. Po të dëgjoj. Lokomotivën e trenit 280 e kanë vënë vagonet përpara. Nuk dëgjove. Po dëgjoj. Pashë personeli po bënte frenim mekanik. Nuk kupton. Po. Stacioni Malor, treni 280 të bëj kalim. A më kuptove? Të kuptova. 280 të bëj kalim në stacionin tim. Nu si dhe un tipa se dyri, a zem tolja, syri aj. Gjente, në mos qopshin armi, që pojmë punë në tyre. Urdhon. Shëndet. Miro pafshin. Shkojmë. Erdhe. Me jep një qik urdhrin e nisje, se për vjen treni ullëtarve. Dite. Shëndet. Kontrollove mirë lidhjet e vagonave? Mor po shiko punën ti se në rregull janë. Treni 44 kaloi. Pres trenin e udhëtarëve numër 12. Vaje! Alo! Alo! 44 kaloi pa sinjal. O more se na le këtu, hape rrugën na plasë shpirtin na plasë. Alo! Alo! Dispeçëria qendrore. Shoku Koli. Trenit 44 janë kputur 4 vagona në linjë. Rrezikohet treni udhëtarëve, çfarë të bëj? A zem tole me syriaj? Po. Kuptova. Ah, ti je shoku më bar. Veç po ti pafsh asyt. Shoku Koli, të lutem një fjalë. Në zërti. Që ti ta t'mersh me kjo sot. Ku më lodhë të gjitha? A zem tole, syriaj. Do t'i pushoj në vend nga puna. Hey! Hey! Shofer, ndalo! O zreqin ke që delë se lugat mes rrugës. Në perikon kam vetur 4 vagonat të këputur. Rezikohet treni udhëtarve, telefoni s'punon. E pastaj? Si pastaj. Nuk e kupton që rezikohet treni me 1500 udhëtarë. Mor e shok, qëfar do nga unë, se nuk po të marrë vesh. Të parakalohet treni. Të njoftohet rojtari binarve që blokoj udhëtarin. E kuptove? E mora vesh, lere mos e zgjat, hape rrugës.
nuk kam njoftim. Telefoni me rojtari nuk punon. Po, e mora vesh. Alo. Nuk punon telefoni. Shtu nga shruzuar me erë. Kanë dërguar një shofer me kamion të lidhet me rojtarin e Binhafe. Gjithë kjo mirë, duket sikur ecim në ëndër. Treni është në rezik! Treni, mor, treni, është në rezik! Po nuk duke të asë që nga mjegullë, mor! Kaloj tani, më dëgjo me kujdes. Trenin 280 do t'a presësh para ndrueses. Mos e kthe ndruesen pa ndaluar trenin 280. Të kalojnë të vik. Nuk kuptove. Rëzikove keq. E po miru pafshim tani, ozisa. Ku po shkon mërbja? Ka makinën lëmë. Rimsa. Nuk kam të larë me ty. Ti në shpëtove trenit. Më duhet shkoj, Gjaza. Kam rrugë të gjatë për të. Mos je djali Ali Morinës ti, he? Ako me? Si te? Asgjë, miru pafshim. Miru pafshim, rruga mbarë. Mërë po dale një, po të mpyesim për ty, si t'ju thëmë për emë. Një shoferu të pojë, një teta. Miru pafshim, luma tha që t'kanë pranë mërë. Luaj kamë shpejt! Se të gjitha akuzat vjen mbi ty dhe njerëzit që e për ti garantë putën e kuronë! Qa thomë, më zua? Hajde me mua! Po ne e të shlam kokën! Mbi ty bje, tërë përgjësia! E ku që thotë të gjë? Nuk e di. Sa po morën telefon në drejtori? A i Safeti, a i Syfetyt, ka thënë që nuk është bërë kontrolli frenave, se ke dërguar ti për një punë atë. Një fjallë, të rralë pas ke vendosër dhe ti që të gjikë. Vetës ja bare. Po mirë, ky Safeti. Nuk tha se unë i kisha dërguar për të marrë thesin me arra për shokun Koli. Edhe këtë do t'a shuashe? Aj, të thënë! Po në fund të fundit të dua duar për një kokjan, e po t'vi puna për të mërët kokën time, unë do t'i devisht të gjitha gurë.
Prandaj më mirë gjej marifetin, se si të dalim të dy pa u lak nga kjo misele. Po ti si e burë? Unë? Jo, në fakt, unë si jam burë që mere me ty. Po kujtonë ti se më dhe një thes me ara mua, dhe me bërë ordak. Jo, Gogoli, po nuk është vetëm një thes me ara, se... Ashtu. Po ti e burë i zgjutë, dhe duhet i gjej shanë. Po unë nuk do të gjej anë, do të gjej balë. Do vete vetë u theme edhe për ta petin që më zuri frymën. Vete, edhe për sobrin me kojën, që pa trullosi më njëm fare. Nuk vire, mor, në jëm nëndin. Edhe për njërës të pakondroluar e maskarejnë si punë e jote, që a kanë me hile, mor e kurovës. Soko koli. Po nuk jam mor soko jytë. Shko, mor, gjej sokte tuti. Po dali njërës, në rinjë e falë, vërë në shpëton që ti gjithë. Po unë nuk duha, mor, të shpëtoj më. Fikë, mor, qenë.